Kosër, edhe në fund nuk mund ta mbyll pa u referuar datës 20 orë, ku Serbia do të luajë kundra Zvicrës, ku do janë djemt e Kosovës në fushë. Realisht mendoni që do ketë një hakmarrje, thonë se të djemve tanë ndaj Serbisë? Në gjithë e duam shumë ekipin e Zvicrës për shumë arsye që lidhen edhe me të kaluarën, edhe me miqësinë që kemi me Zvicrën, edhe me faktin që kemi një diasporë shumë të madhe në shtetin e Zvicrës, por mbi gjitha sepse futbolistët tanë të Kosovës luajnë për Zvicrën dhe janë shtylla ndoshta qendrore e këtij ekipi. Ne duam me gjithë zemër që Zvicra të fitojë dhe të ketë sukses. Do më besoj që do të ndodhe ajo që ka ndodhur edhe para disa viteve dhe djemët e tanë bashkë me të tjerët të ekipit Zvicrës do të akorin një sukses dhe do të afitojnë ndeshjen me Serbinë për të vazhduar tutje në fazat e tjera të botërorë. Sa keqë nuk e bëjnë do të Shqiponja, sepse kjo është paradoksë më i madhë, zoti minister, që nuk lejohet bëjt Shqiponja, po lejohet valviten ato bankarta shoviniste. Por gjithë e si, djenë besoj të atragojnë vete dhe do gjenjë një mënyrë për të pasur dhe simbolet e Shqipërisë dhe Kosovës në atë stadium. Falemderit e Njezu i Çeku dhe juroj punë barë. Faleminderit gjithë mira. Okej, ishte ministri Ajrullah Çeku, i cili është kërcënuar nga shumë qarqe të Serbisë lidhur me reagimin e tij, reagim më së drejtë pas asaj pankarte të publikuar nga vetë Federata e Futbollit të Serbisë dhe shumë media serbe. Por